Trendi I largimit të ushtarëve nga forca sigurisë së Kosovës nuk ka të ndalur. Burimet e gazetës nacionale brenda Ministrisë së Mbrojtjes kanë bërë me dije se gjatë muajit tetor, 10 rapistar të kësaj force kanë ofruar dorëheqjen. Në mesin e të larguarve janë dhe ushtarë me gradën nënkolonel dhe major. Vetëm në muajin tetor, forca e sigurisë së Kosovës është braktisur nga 21 ushtarë. Gazeta nacionale ka siguruar disa letra të dorëheqjes nga këta pjesëtarë. Në letrat e tyre për demobilizim ushtarët I kanë treguar arsyet e largimit, të gjithë kanë bërë me dije se uniformën po e lënë për arsye financiare. Më duhet ta pranojmë përballë përgjegjësive dhe kërkesave familjare të ardhurat financiare janë të pamjaftueshme për nevojat e mia dhe familjare. Mos kompensimi orëve shtesi kujdestaria, katishmëria, ushtrimet fushore që kërkohet organizim dhe nuk mund të kompensohen siç është përcaktuar me ligj, është thënë në letrën për demobilizim të ushtarit I cili ka shërbyer në FSK për 5 vjet. Arsyet e njëjta I ka përmendur dhe ushtarit tjetër që ka vendosur të lërë FSK-n. Kushtet financiare nuk kanë arritur të mbulojnë shpenzimet për nevojat familjare, thuhet në letrën për demobilizim të ushtarit tjetër. Arsyet për largim nuk ndryshojnë as tek ushtari I tretë. Për shkak të kushteve ekonomike, kërkoi demobilizim nga FSK-ja. Nga burimet e saj, gazeta ka mësuar se edhe 7 ushtarë të tjerë të cilët kanë kërkuar demobilizim gjatë muajit tetor I kanë përmendur të njëjtat arsye. Forca e sigurisë së Kosovës nuk u bë braktiset vetëm nga ushtarët e thjeshtë në ushtria Kosovës, po largohen dhe pistarët që kanë grada të larta ushtarake. Gazeta ka mësuar se në mesin e ushtarëve që kanë braktisur FSK-n gjatë muajit tetor është Manushaqe Nura, e cila e ka gradën major. Nura e ka mbajtur postin e shefes së personelit në komandën e logjistikës në FSK. Gjithashtu gazeta ka mësuar se para 2 muajve nga FSK-ja është larguar edhe Albert Aslani, I cili ka mbajtur gradën e nën kolonelit. Aslani ka qenë ndër ekspertët më të mirë në fushën e teknologjisë informative që I ka pasur ushtria Kosovës. Gazeta Nacionale ka dërguar pyetje në adresë të Ministrisë së Punëve të Brendshme për ta kuptuar numrin e saktë të ushtarëve që janë larguar nga FSK-ja, por deri në publikimin e këtij shkrimi ministria nuk ka dhënë ndonjë përgjigje. Në fillim të tetorit për largimin e ushtarëve nga FSK-ja kishte folur dhe ministri I Mbrojtjes e Jug Maqedonci. Qëtë raportimit para Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e FSK-së se I kishte thënë se vetëm në vitin 2024 nga FSK-ja janë larguar 119 ushtarë. Në vitin 2024 kemi 119 ushtarë që vullnetarisht kanë kërkuar ndërprerjen e shërbimit që është diku 3% e totalit të numrit aktual që I kemi në FSK. Normalisht për ne mua dhe komandantin e FSK-s çdo largim është I dëmshëm. Për ne është e domosdoshme dhe shumë e nevojshme që të kemi njerëz në FSK, sidomos ata që përgatisin dhe edukojnë për të qenë pjesë e FSK-s. Për këtë qëllim kemi kërkuar nga drejtoria e burimeve njerëzore që të bëjë një plan për mbajtjen e personelit. Nuk është vetëm trend largimit të ne, për shembull në Mbretërinë e Bashkuar janë 6.5% ushtarakëve britanik që kanë lënë ushtrinë vetëm gjatë vitit 2023, ka thënë Maqedonci. Largimi I ushtarëve të FSK-s ka marrë për masa shqetësuese viteve të fundit. Gazeta Nacionale vazhdimisht ka raportuar për këtë fenomen. Vitin e kaluar, 10 ushtarë të FSK-s kishin braktisur ushtrim për të kaluar në policinë e Kosovës. Nacionale ka raportuar se largimi I ushtarëve nga FSK-ja ka ndodhur dhe për shkak të padrejtësive që u është bërë në trajnime dhe procesin e gratimeve.